moment shumë interesant, Esmeralda, cilin unë e vura re më brëndë, më thënë, duke ndjekur debatet politike. Dy eksponent të rithemelimit, Zoti Gazbardi dhe Zoti Edi Paloka, thanë që në këtë protest kanë parë edhe socialistë. Do të thënë, Zoti Gazbardi thoshte që ka pasur votues socialistë që ai ka parë në këtë protest. Zoti Paloka thotë që aty ka pasur dhe një ish drejtor të bashkisë Tiranës. Dhe mua më lind dyshimi, a mos Edi Rama po i mbush sheshet Sali Berishës, sepse do të thënë, aty i Leverdis nuk është hera parë që kjo ndodhë në Shqipëri. Aty i Leverdis politikisht që Zoti Berisha të mbjetoj, si një dele e zezë në politikën shqiptare i refuzuar nga e gjithë bota perëndimore në blok. Ndërkohë që kjo ka ndodhur dhe më parë, për shembull në protestat e dikurshme të mjaft, eksponent lart të Partisë Demokratike kanë pranuar që sheshet e mjaft i mbushte Partia Demokratike, sepse atyre ju leverdiste politikisht që mjaft t'i bënte oponent sfatos në anos në atë kohë. Këta në gjyre që ndodhin politikë. Natyrisht, unë nuk kam fakte për këtë, por unë por nisëm vetëm nga deklaratat e vetë leadershipit të fëltores le themi. Në thëmë, ka një pikë dyshimi. Mirë, Zoti Berisha... Po tisha në vënd të Ramës, unë do t'ja mbushja sheshet të Sali Berishës, do t'a bëja. A i është...